temën e historisë që kemi prenotuar për ditën e sotme, në fakt është divorci, një nga temat më të prekshme të këtij emisioni, dhe do flasim për luftën që ka nisur midis një çifti nga qyteti i Lushnjës për ndarjen e pasurisë dhe të biznesit të tyre. Për më shumë, ndjekim një material të përgatitur përsëri nga gazetarja dhe psikologja Evis Ahmeti dhe rikthehemi me një zonjë, nënën e 2 fëmijëve, drejt për së drejti në studion e emisionit tonë. Ndiqni. Margarita Popa është nëna e 2 fëmijëve dhe sot gjendet ndoshta në momentin më të vështirë. Përpara 19 vitesh, ishte vajza më i lumtur, pasi kishte gjetur njeriu në zemrës dhe fakti që vuri kuror me të i ndryshoi rrënjësisht jetën. Kjo martesë filloi me sprova të njëpasnjëshme. Provuan emigracionin, jetuan në Greqi për disa vite. Megjithatë, meqense nuk po arrinin dot të bëheshin prindër, vendosën të ktheheshin në vendin e tyre. Fati deshti i bekonte më në fund me 2 fëmijë. Ndërtuan përpara shtëpisë një biznes të vogël familjar, një fidanishte, me të cilën siguruan të ardhura për një jetë të mirë. Shumë shpejt filluan konfliktet në çift. Ai e fyente dhe e sulmonte, pasi ajo është invalide, edhe pse ishte koshient për këtë fakt, që ditën e parë të njohjes së tyre, ai zgjodhi këtë moment, pas shumë vitesh martesë, për ta vënë në dukje. Pas konflikteve të shpeshta, ajo zbuloi se bashkëshorti kishte një lidhje tjetër. U divorcuan, fëmijët u lanë në kujdesari nënës, ndërsa babai i tyre ju drejtua gjykatës. Pas betejës së parë për ndarjen, tashmë lufta po bëhet për pasurinë dhe për pensionin ushqimor, të cilin ai nuk pranon ta paguajë. Miqtë e mi, jemi rikthyer në transmetim të drejt për ta njohur më nga afër këtë historinë, ne duhet të njohim pas pak me njëherë mbas hapësirës publicitare. Në fakt kemi ndërgjegjësuar të gjitha çiftet që duhet të shkojnë drejt një divorci, e në fakt bashkëjetesa midis tyre nëse ka humbur qëllimin, duhet me deomos të bëjnë zgjedhjen e martesës, por edhe lufta dhe gjendja post divorcit është po kaq e vështirë sa edhe lufta drejt zgjedhjes së martesës. Por më shumë me këtë histori do t'ju njohim me njëherë pas pak, mbas një hapësire të shkurtër publicitare. Na ndiqni, mos u largoni. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejt për ta prekur më nga afër historinë të cilën ne paraqitëm nëpërmjet kronikës në pjesën e parë të përgatitur nga gazetari Evis Ahmeti. Me mua në studio zonja Margarita Popa, përshëndetje. Mirë se erdhe. Ditën e sotme je shoqëruar nga 2 fëmijët e tu, nga Kasandra dhe Gjergji, por janë të moshës 10 dhe 5 vjeç dhe ishte pamundur edhe prezenca tyre në studion e emisionit me Zemer të Hapur, ligjërisht, por edhe psikologjikisht nëpërmjet stafit edhe konsulencës që pata me 2 të ftuarat, ishte pamundur që ata të dëgjonin atë që ti do rrëfesh në këtë transmetim të sotëm. Megjithatë, përballë jush Elisabeta Ferizaj, avokate, përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Klodia Najata, psikologe, përshëndetje dashur, mirë se erdhë. Zonja Margarita, përpara 19 vitesh je njohur me babain e 2 fëmijëve të tu. Prej 9 vitesh ju nuk keni sjell në jetë një fëmijë për shkak të shumë problemeve që ti ke pasur me shëndetin, me profesion mësuese, keni emigruar shumë vite, në fakt në profesionin tuaj nuk keni punuar shumë. Megjithatë, zgjidhja e martesës ishte një hap shumë i vështirë. Megjithatë, post divorci, po rezulton më shumë i vështirë se sa zgjidhja e martesës. Divorci që ju keni bërë me ish-bashortin tuaj. Ndërkohë që keni një biznes familjar dhe shumë pasuri për të ndarë, mund të themi, për atë qytet të vogël siç është Lushnja, me bashortin çfarë të ka bërë ti drejtohesh studios emisionit me Zemer të Hapur. Përpara se të arrim te gjithë problematika, do doja si ishte njëja juaj. Është një pyetje që ja u bëj të gjithë të ftuarve. Po, në radhë të parë përshëndetje. Falenderoj emisionin juaj për mikpritjen, për gjitha këto që do sqaroj më poshtë. Me fëmijët e mi kam lidhje shumë të ngushta. Me ish-bashortin jam njohur në fillimet e 97-s. Isha me profesion mësuese. Na ka njohur vjerri, shkruante, kalon nga shkolla ime, atje ku banoja, jetoja, ku punoja mësuese. Më pas, mu qep pas i biri, dakord, e bëm lidhje me blesëri, u njohëm, u stërnjohëm.
Keni ndonjë shumë në një moment njohje me njëri tjetrin? Nësa kuptoj nga fjalët? 2 vjet, njohje, 2 vjet njohje. Po. Pra, u studuat shumë mirë me njëri tjetrin. Po, paka shumë u studuat. Në momentet e para të njohjes tuaj, do doja të dija, çfarë i keni premtuar njëri tjetrit? Si do ishte ardhmja juaj? Po, ish bashorti, shkonte vinte jashtë shtetit, shtetin grek fqinj. A ishte emigrant dhe ju mësuese, po? Fillimisht pa letra, pastaj u bë me letra. Më premtoi jetë ndritur, nuk diskutohet. Më tha do ikim 2 orë nga kufiri Koçës dhe ikëm në kamp Trenet. Kaluam kufirin, i lash arsimin të gjitha. A lat arsimin? Po. Ati arritëm në korithët e Greqisë. Shumë bukur, fituam reputacion se punonim fatikisht të 2. Unë kisha kurajo, me gjithë se kisha mbaruar shkollën, isha arritur në fshat dhe u përshtata dhe emigrimit me punë të ndryshme, pastrime shtëpish, bujësi, fidanishte, e të gjitha këto me radhë. Nuk them se s'kam pas një të lumtur, kaloni mirë, si çdo të shift, edhe debate, dhe po jo deri në këtë pikë sa ka arritur sot problemi ynë. Dhe u rikëthyem në Shqipëri vetëm për hir të një fëmije, se 7 vjet e gjysmë për 8 pa fëmijë, 5 dështime në Greqi njëra pas tjetrës, vit pas viti. E morëm kurajën, u kthyem. Në 2001 kishim bler një dylym tokë brapa fabrikës qumshit të Gjendet në Pravishta në Lushnjë. Ndërkohë ku u kthyem në fund të 2003-shit, blem dhe një hyrje të qendra sanitare. Ati filluam, ndërkohë që ishim dhe me letra të rregulla në Greqi të 2, kishim krijuar një reputacion të mirë në Greqi, sa në mbani në çifti punëtor, sepse faktikisht punuam, kishim kurajën. Atje, domethënë sa u kthyem në Shqipëri, shoqyr të Zotit, edhe ndihmoi edhe një doktor, Zoti Fasli Belliu, na ndihmoi në shtatzanin time, e arritëm qëllimit, në 2005 linda vajzën, ndërkohë u transferuam hym tek shtëpia private. Filluam dhe biznesin, e filluam dal nga dal fillimisht. Ndërkohë ish bashorti i vente dhe ikte në Greqi, herë vinte mama ime, herë jam me të shupën vetëm. Punoja ndërkohë. Si mësuese kam punuar shumë pak mbas kthimit në Shqipëri. Në Krabunar të Madhe, në Divjak. Ecëm shumë mirë, nuk e di si erdhi gjithë kjo e papritur. Sa kur erdhi në jetë djali në 2010-ën, ishim shumë të lumtur. Në 2011-ën i bëm një drek si dasëm fëmijëve tek plasmasin e Lushnjë. E kaluam, ftuam shumë të ftuar miq të afërm. Problemi lindi pasi unë pësova një rrëshqitje, edhe bëra një grafi të bugonëve, edhe një fakt që nuk e dija që kisha vida, faktikisht tu, dhe pastaj filloi të jo ti si aft, jo unë jo ti si aft, dhe më thënë problemi ati ishte gjithë të kë invaliditeti im, dhe më thënë që isha invalide si pas ti, ndërkohë që më sakrifikova lash arsimin, gjitha. Filloj të abuzonte me pijen kohë të fundit, rrinte kafe neve, leku vjen duke ndejtur, dërgo unë punoja me punëtorët në shtëpi, drejtoja punën, fëmijët i rrisja punoja jashtë e brenda, me qenë sakrifica, çupa më ka rrit djalin. Kështu erdhën gjërat, nuk e di. Mendoj fshitë telefonin. Filloi u nda veç në shtator-tetor të 2013-ës në dhomën tjetër, sepse ndërkohë punonte në Elbasan një kushërimi, kishte gjetë 2 fidanishte që shartonte. Gjitha këto, nuk e di kush ishte shkaku atij.
erdhen si rezultat, sepse puna i hes të vaj. Unë drejtoja punën, fëmijët po rritshin. Puna i behesh. Margarita, asnjëherë nuk e kuptuar kush ishin shkaqet që ju quan drejt zgjidhjes martesës, drejt këtij divorci. Si shkak ai nxjerr fjalët, pretendon që unë bëja fjalë, po fjalët e veti krijonte ai me parregullësitë, me të gjitha me mashtrimet që përdorte. Vinte i pirë, gënjente, bënte, leku vjen duke ndetur, ndërkohë që unë dersh në diell. Ju folët për një problem fizik tuaj, një problem fizik që ju e keni pasur edhe përpara, por që u rëndua me ardhjen e jetë të dy fëmijëve, apo jo? Me këtë lloj sakrifice ti kishe marrë parasysh? Në saktë, mbas 2 vjetës së lindjes së djalit, kisha pësuar një rrëshqitje. Edhe u theksua problemi im. U theksua problemi juaj, gjë që ja u vinte në pa her pas here, dhe këtu filluan edhe konfliktet e para, ashtu se ju mund ta pretendoni, sepse ne nuk kemi zotërin përballë, ndoshta ai mund të ketë një lloj pakënaqësie tjetër, vetëm ju në këtë transmetim të drejtë për drejtë deklaroni që pikërisht ky problemi fizik që keni në ecjen tuaj e pengonte zotërin, sepse ju thoni që ishit shumë aktive, lat profesionin tuaj të mësueses dhe ju përkushtuat biznesit privat, fidanishtes. Pra fidanishtja nuk është një punë e lehtë dhe problemi fizik që ju keni nuk ju pengonte as pak për ta çuar përpara biznesin familjar që ju kishit. Megjithatë vim drejt divorcit, apo jo? Zgjidhja e martesës, gjithçka pastaj kthehet në luftë midis jush, sepse ju blet një tokë, ashtu si e përmendën në 2001-shin, ju blet një apartament në 2003-shin, nisët një biznes siç është fidanishtja dhe sillte të ardhura, apo jo? Kemi në Sarand, kemi në shtëpinë në Durrës, jo, vetëm këto 2 shtëpi kemi dhe kishim me djers, nuk e meritonin fëmijët e mi këtë shkatrim, sepse ishte shko durët e mia, jo si dur mësuesi, po përshtata, punës, familjes, biles në mësime kam qenë edhe 10-ta, si në gjimnasën e fillore, si në të vjeçare të gjitha, po u përshtata kushteve të jetesës. Kush i tha stop martesës? Kush e bëri hapin i pari drejt zgjidhjes së saj, do doja dia? Kastrioti. Kastrioti. Unë mendoj dhe jam e bindur që kishte një lidhje. Pra, dal nga dal ashtu si ju pretenduat, filloi të abuzonte me alkoolin, flinte veç, nuk konsumonit, pra komunikim pati, mundet ta ulje ish bashortin, zotin Kastriot, dhe ndoshta të gjeni një zgjidhje të përbashkët të komunikoni. Kishte komunikim? Bashkëpunimi, e pa mundur sepse ulëriste, ishte dhe ai në ankth, në stres. Tani faj nuk ishe imi, sepse a i... Flas për marrëdhënien, jo për bizneset dhe gjithçka që kishit. Se ndoshta dhe aty mund kishit konflikte bashkë, po për marrëdhënien tuaj. Arrite ta kuptoje sepse ndoshta ajo ndjenja që ka pasur fillimisht ishte konsumuar. E tipse arrite ta kuptoje sepse ai rinte kafeneve dhe në darkë merresh me kompjuterin. Edhe gjithmonë thoshte arri me fëmijët e tij se jo na vjedhin, jo na bëjnë, jo kështu ishte si i frikshëm, nuk e di ku kisha hallin. Mundova të i kërkoj kunatit i frikshëm në çdo drejtim, se do doja të dija, nëse konsumonte orë jashtë familjes dhe thoshte ti do rish në shtëpi me 2 fëmijët dhe pastaj thuash i frikshëm ku? Thoshte na vjedhin, na bëjnë sa bën nami, por çfarë nami kishim lek me djers. Këtë nxirrte si pretendim, po ai merresh me kompjuterin. Dhe para se shpallte ndarjen 2 ditë, para se shpallën ndarjen, e kam rujtur natën në telefon, nga kompjuteri kalonte në telefonat. Pastaj më tha, unë të maj për më shirë, tha, po që e shuk, edhe shpallin ndarjen. Pra në një farë mënyrë ka njoftuar, pra mund themi që është konsumuar ajo ndjenja midis çiftit, apo jo? Marrëdhënia juaj ishte konsumuar, pra mund themi që Kastrioti kishte filluar të mos ndjente më për ju, edhe pse ishit nëna e fëmijëve, shpalli pikërisht zgjidhjen e martesës, megjithatë të ofroj edhe një alternativë mëshire, të paktën me sa po tregoni ju në këtë transmetim. Gjithmonë ai sipas pretendimit të tij, unë isha sakate dhe më mbante për mëshirë, po unë isha në lidhje me punën dhe me familjen. Gjithmonë kështu të drejtohem me këtë term diskriminues, ofendues. 2 vitet e fundit, nuk e di ç'do të ndodhi me Kastriotin. Ai hipi vetë në qef, mendoj unë. Leku vjen duke nejt ku unë derisha gjithë ditën në diell, sa dhe në lagje më thoshin komshiet mos puno aq më grua. Se s'do hash 2 jetë, 1 jetë do hash. Unë doja që të meste puna, familja, vaj, dhe më thënë mendoja se në momentin që u mendoja që kishë arritur një familje të përsosur, aty ndodhi pikërisht kriza familjare. Aty ku mendove që ishte pika kulminante e një familje tepër të lumtur, aty ndodhi dhe shpërbërja e saj, megjithatë Kastrioti është munduar
ato ofendimet në fakt 2 vitet e fundit, diskriminimi që ka bërë nuk do t'i bashkohem fare absolutisht termave ofendues, megjithatë ai ka pretenduar të flasi pak dhe të lë të kuptosh që ndoshta ishte konsumuar një marrëdhënie midis jush. Gjithsesi unë doja të kaloja ke kjo lufta pas divorcit, që ka shumë e vështirë, ndarja e biznesit, ndarja e llogarisë bankare, shtëpiat që ju pretendoni njëra në tokën e 2001-shit në proces legalizimi dhe apartamenti ku rri Kastrioti tani, sepse ai ka krijuar një tjetër jetë, apo jo? Kjo jeta tjetër, erdhi me njëherë mbas divorcit me ju, pra ju thatë kam lexuar mesazhe, pra kishte filluar gjatë kohës që ishte ftohur me ju edhe një lidhje tjetër paralel pa shkuar tek zgjidhja e martesës? Mendoj se po, kishte një lidhje. Derisa më fshite telefonin në ulëriste, bënte veprimet në sy të fëmijëve, vajza ishte shumë e stresuar. Sa pranove këtë fakt? Unë mendova që njëherë ishte konsumuar lidhja juaj dhe ai kishte nisur një tjetër lidhje. Ai pretendonte sikur ne ishim motrë vëlla sipas atij, gjithmonë vinte fëmijët në mes ose mendoj ishin të xhelos në thojza që unë i përkushtosha fëmijëve, po se kisha lënë atë pas, nuk është të thënë, pavarësisht se isha shumë e mbigarkuar. I kam bërë thirrje se 7 seanca u bën ndarja divorci, i kam bërë thirrje që pavarësisht gjithave që kanë ndodhur, duhet i kthehet familjes. Çupa donte me një zemër ribashkimin ton. Nuk u arrit, e kërkonte me ngulm, çdo gjë u shpërbe. Tani gjykata me të drejtë vendosi pension ushqimor 250.000 në muaj. Në fakt, sapo është lidhur gazetarja Evis Ahmeti me Kastrioti, me bashortin tuaj, në fakt, ajo që pretendon Kastrioti që po futen në seancë gjyqësore është e vërtetë, mbasi edhe ju rreth orës 13 kishit. Alo, përshëndetje zoti Kastriot. Përshëndetje. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit me zemër të hapur. Unë jam drejtuesja e këtij emisioni Evis Ahmeti. Do doja të bisedonim përpara se tynit në seancën gjyqësore. Unë e di që rreth orës 13 është seanca e radhës, por prezent në këtë studio është nëna e fëmijëve të tu dhe të doja të dija diçka në lidhje me divorcin tuaj, por edhe me ndarjen e pasurisë Kastriot, sepse keni pretenduar pak çaste më parë te gazetarja që është pikërisht zonja Margarita ajo që ju ka rrëmbyer gjithë pasurinë. Kush është e vërteta e kësaj ngjarjeje? E vërtet, po. Po. Una si ju e patë emisionin. Faleminderit. Në Zemer të Hapur, një përshëndetje dhe një falënderim. Para, e dyta, dhe që më thënë që zënja fjalë është në thënë jo në Kalamanës për ngritin, sepse fëmijët e mi janë torturuar jashtë masën në zonja, pa qka që zonja fjalë i merë dhe këtë e ka dishmitar lagje, janë dishmitar edhe i lutem shumë lagjes, përse ata njërë si një zhulkot, që e di një sejnë të komunikojnë drejt për drejt, se ndeshta në përgjykate nuk vinë për pas në një zile telefoni u jetë. Kastriot, kemi një problem teknik me sa duket, ju lutem regjia, zëri vjen shumë i lartë në studio, e konfirmon edhe avokatja e cila nuk po dëgjon, pra se kjo përballje është shumë e rëndësishme edhe për momentin që ajo do komentoj. Avokati që ka marrë dhe në fjalë, është ka kemi pare një 2 javë të Zemer ju e Hapur dhe i ka kemi shkaktar kërësor i gjitha dhe rëfarën. Në gjendë. Kush është avokati që ju pretendoni se ka qenë personazhi i studios emisionit? Kastriot, më dëgjon? E para e dyta, më falë, lutem se jam të gjykate dhe të tani... Emrin e avokatit, sepse nuk mund të flisni në përgjithësi, Kastriot. Për kujt avokati i referohesh? Në frase për muaj, më falë, unë më ka zaptuar çdo gjë. Më ka marrë legën në banë, të ka marrë ka të hegjë, ja ka jep në vllaj, i ka me dokumenta, unë hegjë. Janë faktike, më ka lënë breve, zënja fjalë breve dhe harxhon dhe të kalamaj dhe hidhe, atë të ka mërë dhe burë gjithë. Pra ka të rregjur llogarin bankare në çfarë momenti Kastriot ka të rregjur llogarin bankare? Unë sot ndodhem në qesi shumë të qesit, ekonomikisht, dhe nuk kam në shumë të nuk kam në avërdo. E kemi të pamundur komunikimin korrekt me Kastriotin. Shpresoj të jetë dëgjuar në transmetim edhe pretendimi i Kastriotit, ai është duke u përgatitur në fakt, sepse edhe Margarita nuk është prezent fizikisht në këtë seancë gjyqësore për shkak
të ardhjes së saj drejt studios emisionit me zemër të hapur, megjithatë për më shumë i lutem gazetarës Evisa Lula të marrit të gjithë prenoncimin e Kastriotit dhe më pas, ndërsa ne vazhdojmë bashkëbisedimin me Margaritën dhe mbas rikthimit nga publiciteti do japim gjithçka që ai ka pretenduar pranë gazetares. Margarita, me sa dëgjove pra, pretendimet e Kastriotit janë pikërisht ajo që unë edhe avokatja kemi diskutuar përpara se të hynim në këtë transmetim të drejt për drejt, vjen momenti i divorcit, apo jo? Ju i drejtojnë gjykatës, gjykata ja u lë ju në kujdestari ligjore, fëmijët, për rritje dhe edukim. Dhe më thoshe që ti invalide dhe si merr dot fëmijët, po gjykata i la në kujdestarin time fëmijët, sepse e pa të arsyeshme. Se që baba ishte ai kur shifte kompjuter të çupa veten në mëngjes e gjen të kompjuterit aty ku s'duhet me gjetur. Që baba ishte ai që nuk më mori një herë në dhomën kur rrinim edhe të më sqaronte i bënte çdo gjë në sy të fëmijëve. Megjithatë, vendimet e gjykatës qofshin të drejta për ju apo të pa drejta për Kastriotin, ne nuk mund t'i komentojmë, sepse vendimet e çdo gjykate duhen respektuar, gjithsesi ja u lë ju gjykata për rritje dhe edukim. Dhe i cakton një shumë Kastriotit, të cilin nuk e ekstraktit të biznesit të vogël, 250 në muaj, 150 për çupën me gjithë dy kurse anglisht pikturë që kemi futur çupës dhe 100 për djalin, Gjergjin. 250.000 lekë të vjetra në muaj duhet pagojë Kastrioti për të dy fëmijët, gjë që nuk e ka realizuar deri më sot. Apo jo? Nga 15 gushti e këtej që ka ikur. Megjithatë diçka ka ndodhur një ditë mbas divorcit tuaj, zgjedhjes së martesës, ju jeni drejtuar bankës ku kishit depozituar llogaritë tuaja bankare. Dhe ke tërhequr të gjithë konton e përbashkët. Ma mori me forcë librezën edhe më kërcënoi do të çoj me lyp kanaçe. Ndërkohë që unë gjithë vitet e punës kisha punuar që shkollën dhe punë kisha primarë në Pra, ushtronte presion psikologjik dhe ju bët të shkoni drejt bankës dhe të rishni të gjitha parat. Dhe flasim për një shumë prej sa lekësh, Margarit? Prej 2 milion të rejesh. Edhe me që isha në stadin e invalidit, ja hodha vëllajt, sepse i mora për operacion, kështu kam deklaruar, ka që më akuzon të ore qast që ti je invalide. Ndërkohë që para një viti ai donte të bënte operacionin, po unë nuk pranoj se kishe fëmijë të vegjël. Unë mendoj që këtu ishte shkaku gjithë, tek pjesa ime invalide, që i bënte të gjitha këto Kastrioti. Edhe thoshte do bëjmë një ndarje evropiane, dhe lekë që kemi me shnime do t'i mbi 20 milion, të vjetra do t'i ndajmë bashkë, edhe unë dakord isha. Për çdo gjë, të ndante dhe ato, dhe këto siç i ndava unë, që i mori 10 milion në presion, do t'i ndante dhe ai lekët që kishte me shnime. Ku ai këto 20 milion që në nxjerr në çdo vend. Çfarë lekësh kishte me shënime? Janë pikërisht lekët e biznesit ku klientë të ndryshëm vinin merrnin mall dhe nuk ju jepnin paratë. Dhe shuma e borxheve të këtyre klientëve kishte vajtur 24 milion. 24 milion lekë. Plus lekë të shartimit. Ndërkohë ju të roqet 20 milion lekë nga banka. Ju e dinit që ishte një veprim jo i dur, si ligjor ashtu edhe moral, tërhiqja të cilën e pretendon Kastrioti edhe në këtë studio? Po, sepse si që ishte i stresuar isha dhe unë, edhe mendova me gjithme do na hedhi rrugëve, sepse pretendimi ishte ati të na nxirrte nga shtëpia, prandaj bente të gjitha ato. Ishte thjesht presion, apo ju e kuptuat që mund të kishte diçka të vërtet në një skenar mbrapa gjithçka që ka pretenduar Kastrioti? Skenar kishte, sepse edhe biznesin e kishte pezulluar me paramendim në marsin 2014-ës. Bleu makinën e shtrenjtë, si ishim dakord. Unë i thash, prit njerë, jo do t'a blej, vetë e kisha marrë patente që 2008-ën, po për të kursyrë shtëpinë që donim 2 makina. Edhe mendova, me gjithatë e bleu makinën, okej, mbas blerjes së makinës i hodhi hapat e ti të gabuara, mendoj unë, sepse u duk sikur hipin aeroplan, mendoj. Megjithatë, Margarit, seanca gjyqësore e sotmja, çfarë procesi i referohet? Sepse zgjidhja e martesës ka ndodhur, tani jeni në zgjidhjen e uljes së pensionit ushqimor. Sepse pretendon që më ka marrë lekët. Kastrioti pretendon që 250.000 lekë të vjetra, 150 për vajzën dhe 100.000 lekë të vjetra për djalin janë shumë për Kastriotin, i cili ka krijuar një tjetër jetë paralele me një grua e cila ka një fëmijë, apo jo? Po, gjysmë biznesi ka çuar në fshatin e lindjes në Kosovë të vogël të Lushnjës, të tokë e tij, edhe pretendon që s'ka marrë asgjë, ku ndërkohë ai bëri
namin atje të shtëpia. Kjo është seanca parë që bëhet në lidhje me uljen e pensionit ushqimor? Mendoj se treta, katra gjë të tillë, se herën e kaluar nuk kishte gjyqtarja Kuptova. seminare gjëra të tilla. Megjithatë, orientimin juridik ne do t'i rikthehemi pas pak, shumë pak e kemi dëgjuar Kastriotin, shpresoj të ketë marrë detaje të tjera të reja gazetarja. Ne do ndjekim një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi përsëri miqtë mi në transmetim të drejtë për drejtë, mos u largoni na ndiqni. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Në fakt, pretendimet e Kastriot Nezhës, ish bashortit të zonjës Margarita Popa, të cilin e kam të ftuar në këtë studio, është pretendimi i tërheqjes nga llogaria bankare një ditë pas divorcit nga ana e zonjës Margarita. Ajo e ka përmendur edhe gjatë rrëfimit të saj në studion emisionit me zemër të hapur në shumën e 20 milion lekëve të vjetra. Megjithatë, ai ka pretenduar edhe dy pyetje të tjera, të cilat unë do t'ja jap më njëherë zonjës Margarita, përse nuk hy dot në shtëpinë time, ka pasur një urdhër mbrojtje apo jo? Ju e keni denoncuar se ka ushtruar dhunë, ai pretendon se nuk ka ushtruar asnjëherë dhunë ndaj teje. Bilës dhe kockën e hundës tu e kam nga ati me defekt, sepse ai dhunë ka ushtruar. S'doja të denoncoja, merr të keq faktikisht se 17 vjet martesë. Po çdo 4 pezit bën të namin, sa dëgjonin gjithë, jo lagja, po tër plasmasi. Në fakt edhe Kastrioti është drejtuar komunitetit lagjes ku ju jetoni të reagojnë edhe ato në lidhje me tërheqjen e parave apo me bashkëjetesën tuaj. Në fakt ju keni dy banesa, një apartament pranë qendrës sanitare ku jeton Kastrioti së bashku me bashorten e re dhe një tjetër shtëpi në proces legalizimi në tokën që keni blerë në 2001. Mbrapa fabrikës qumshtit e gjendet. Mbrapa fabrikës së qumshtit. Pra kështu pretendoni apo jo? Ju jetoni në këtë shtëpinë që është në proces legalizimi. Ti ishte të më largonte nga shtëpia. Fabrika e qumshtit. Po. Unë nuk i ka thash s'kam bërë asgjë për çatike, se u kujtu Kastrioti të ndaj gruan mbas 17 vjetësh. Përse nuk i shikoj dot fëmijët e mi? Është një tjetër pyetje që drejton Kastrioti. Ti shikoj, ai si kërkon fare. S'më merr një herë telefon që të thojë sill fëmijët. Ku i ka kërkuar fëmijët se kam dhënë unë? Megjithatë, ai është një baba që me sa duket në shkollë shkon i takon her pas here fëmijët. Çdo një herë muaj, një gjë e tillë më tha çupa se operova fëmijët dhe mas operacionit kishe shkuar. E lajmëruat për operacionin e fëmijëve? Nuk e hapte telefonin. Nuk ka hapte bilës as kunati vogël që kisha komunikim të mirë me dërguar zonja Margarita, sepse ndoshta ju i bini telefonit atij dhe ai mendon se mbas telefonit jeni ju dhe mund të çojë mesazh se mendova që të kontaktoje direkt, sidomos çupa të kontaktonte me atë. Që do themi babis. Megjithatë, çfarë ka ndodhur me tërheqjen e këtyre parave? Ju pretendoni se klientët të cilët kishin tërhequr mallin dhe nuk i kishin paguar shumë shkon në 24 milion lekë të vjetra dhe ju keni tërhequr 20 milion lekë të vjetra nga llogaria e përbashkët bankare, apo jo? Ku jemi në lidhje me këto raportet e parave? Janë dhe dy shtëpia të cilat duhet të ndahen, banesa ku jeton Kastrioti dhe shtëpia në proces legalizimi ku jetoni ju së bashku me fëmijët. Ndërkohë që është edhe fidanishtja, është biznesi juaj i përbashkët. Për gjitha këto dhe mënyra e korrekte ligjore që duhet të ndahet dhe që është proces më vete gjyqësor, apo jo do flasi zonja Elisabeta pak çaste më vonë. Por që të japim kohë Elisabetës t'ju sqaroj jo vetëm ju, por edhe shumë zonja të cilat janë në të njëjtin pozicion si ju. Do doja të dija ku jemi në raportin e këtyre parave, pse i tërhoqi këto para? Po. Sepse ma mori librezën e lekëve me forcë. Edhe më tha... E thatë, pretendimet gjithmonë ju ofendonte, do të lë, do mbledhësh kanaçe, etj. Ky presion psikologjik të bërit të tërheqje para. Do bëj ndarje evropiane, po ndërkohë nuk e bente, mashtronte, gënjente. Gjithmonë jam këtu, jam aty gënjente, punën e drejtova unë, iku që në 15 gusht, unë i paguja me punëtore me të gjitha, me fëmijë, me gjithë shpenzimet. Tashmë kush e drejton biznesin? Tani e ka marrë gjysmën e vet. Po si unë ta ky biznes në gjysmë? E ndam në marrëveshje, në prezencë të një treti të vllajt të tij të vogël të kunatit. Po pse në prezencë të një të treti dhe jo në prezencën e një noteri? Pa, nuk priste puna të venim deri te gjykata se puna duhet vazhdojë. Jo në gjykatë, në prezencën e një noteri. Nuk pranonte Kastrioti asnjëherë. S'pranonte. Gjithmonë nuk pranonte. Dhe su bën ndarje fidanishtes. Tjera thoshte, morëm për gjysmë. Gjysmën ai dhe gjysmën unë. Gjysma ngelin në vend, gjysma iku në fshatën e tij të lindjes. U transferua gjysma. U transferua, gjë që e mohon. Megjithatë, me llogaritë bankare, me tërheqjen e shumës tënde dhe me kthimin e parave të klientëve të cilët kishin marrë mall, çfarë po ndodh? Vëllan tim për këto shumën 20 milion të vjetra. Mi sjell vllai parat, nuk priti as që ti merre një firmë që nuk e jepte në prezencë të çupës dhe të kunatit të vllajtit, kunatit tim dhe të vllajt të vogël, merr parat. Edhe e thot s'ka marrë, i mohon çdo gjë.
2 pako me 50 mishe. Pra ju i keni kthyer gjysmat e parave të 20 milionësh? Duke menduar që dhe i do më kthej gjysmën time dhe çdo gjë i thash unë shërbimin, ti ushqimin. Jam okej me ndarjen, sepse derisa jetë kërkonte me ngulm ç'të bëja tjetër. Si vërtetoni pikërisht Margarica, është pak e pabesueshme që keni ndarë biznesin pa prezencën e një noteri dhe i keni rikthyer gjysmën e parave, të cilët e tërhoqet nga llogaria bankare pa prezencën e një noteri. Si keni bërë këto lëvizje? Po, sepse isha në Sepse në këto moment nuk mund t'ju besoj as juve, po as edhe kastriotit i cili pretendojnë që nuk i ka marrë gjysmat e parave që u tërhoqet nga banka. Sepse ishim në një presion aq të tmerrshëm sa unë megjithëse ja dhash parat, ai filloi të ushtronte presion prap, edhe thunë. Margarita, shumë si që erdhi vllai i kastriotit apo vllai juaj përballë jush, shumë mund të vinte shumë mirë një noter që mund ta zgjidhte kastrioti. Asnjëherë nuk pranonte. Po pse nuk pranonte? S'pranonte, si pëlqente ti merrte gjërat kështu në ajër. Gjithmonë më duket pak e çuditshme. E çuditshme është sepse thoshte po nuk keni plotësuar asnjë deklaratë dore të paktën? Vetëm të biznesi kemi plotësuar një deklaratë dore. Të lekët s'pranonte, nuk pranonte. Pra këtu është një pikpyetje e madhe, që edhe unë si moderatore ta besoj rrëfimin tënd apo të besoj edhe rrëfimin e kastriotit. E pat edhe në planin e madh të ofruar nga regjia, ishim duke bashkëbiseduar midis avokates dhe personazhes, e cila duhet të jetë më konkrete, më e qartë në gjithçka që pretendon. Në fakt ka lënë seancën gjyqësore ditën e sotme ashtu si pretendojnë në një përballje edhe kastrioti ish bashkëshorti, i cili ka rihapur një gjyq. Në fakt të divorcuar keni 5 muaj, në dhjetor të vitit të kaluar, pra është marrë vendimi formës së prerë për zgjidhjen e martesës dhe për pensionin ushqimor, të cilin ai nuk e ka apeluar, por ka rihapur një tjetër gjyq dhe sot është seanca e 3 apo e 4 sipas jush, të cilat ai pretendon me shifrën e pensionit ushqimor, i cili është i detyruar të mos pagohet sepse ka pezulluar biznesin që ju pretenduat se e keni ndarë. Ju e vazhdoni biznesin apo jo? Punoj sa mundëm vetë. Punon sa mundesh. Është aktiv biznesi juaj? Dhe ati është aktiv dhe imi. Edhe ati është aktiv? Po. Dhe pretendon të mos japi këto para? Po, pretendon. Ndërkohë që ai mori të gjithë paratë e familjes që nuk njihen me letra, edhe më akuzon mua për marrje nga shuma bankare që keni tërhequr 20 milion lekë të vjetra, gjysma 10 milion lekë të vjetra ja keni kthyer zotris. Po. Ndërsa nga shuma 24 milion lekë të vjetra që ju kanë klientët, juve ju është kthyer absolutisht asgjë. Po në ndarjen e biznesit nuk e përfshit këtë shumë? Jo, sepse biznesin thashë bëm me një të tretë, me marrëveshje dhe unë dam, megjithëse ai bënte, po, me marrëveshje, megjithëse ai bënte namin mundohet të merrte më të mirat gjëja, prodhimin ato. Po. Prap unë shumë herë kam toleruar se shumë bukur një denoncim i dytë mund të ishte shumë keq për atë. Po mendoja 17 martesë, 2 fëmijë në mes. Megjithatë ju nuk e vërtetoni dot, as zoti Kastriot nuk e vërteton dot ju rikthimin e shumës së 10 milion lekëve të vjetra dhe ai tërheqjen e këtyre parave. Jemi në një kaos ligjor, mendoj zonja Elisabeta, të paqartë, edhe pse zonja ka një arsimim përkatës, megjithatë hapat nuk i ka bërë siç duhet ligjor për ndarjen e biznesit dhe për tërheqjen në fakt është e dënueshme ajo që ka bërë zonja, por ka qenë në një presion të cilën nuk dua ta paragjykoj të paktën nga transmetimi i sotëm. Megjithatë, pak a shumë për sa kohë, domethënë do të më jepet fjala, unë do të pikas në pak gjëra esenciale, duke bindur edhe zonjën dhe zotrin, të cilët të jenë të drejt për drejt kundrejt njëri tjetrit. Për sa i përket zonjës Margarita që ka kërkuar në këtë emision me zemër të hapur në lidhje me pensionin ushqimor që është caktuar nga gjykata para 5 muajve, duhet i bëjmë dije zotit Kastriot që neni 161 godit familjes, ndoshta i smer vesh nga nenet, por unë thjesht po ja i them, do me thënë që në vazhdim në zgjidhjes martesës, caktohet kontributi ushqimor për fëmijët. Kemi nenin 196 që thot, prindrit nuk shkarkohen nga detyrimi ushqimor edhe në qoftë se ati prindi hiqet përgjegjësia prindrore. Pra, në çfarë do rasti, jo që është një vendim gjykate, por dhe sikur të hiqet përgjegjësia prindrore, a ishte detyruar të japi kontributin. Megjithatë, nuk ka gjë në lidhje me kontributin, vetëm sasia e parave i duket një shumë... Jo, ligji për kontributin e fëmijëve varet në varësi të ardhurave që ka,
Por detyrimi ligjor është ky. Nëse ka ndodhur ndarja me mirëkuptime biznesit e fidanishtes dhe ka pezulluar biznesin Kastriotit, çfarë ndodh në këtë rast? Jo, duat të thënë ku do t'i gjejë të ardhurat për të theksoj dhe këtë diçka. Në nenin 210 kodit familjes sot detyrimi ushqimor fillon nga data e hedhjes kërkesë padis. Pra, Kastrioti është i përpara datës së divorcit, pra që kur është hedhur kërkesë padia për detyrimin ushqimor. Megjithatë, ne kemi dhe shumë nene të tjera që të drejtën deri në moshën 25 vjeç. Kastrioti do t'i përgjigjë fëmijës sepse ai mund të vazhdojë shkollën, mund t'ja depozitojnë në për depozita bankare. Domethënë ka shumë kushte dhe detyra që Kastrioti, përderisa një vendim gjykatëse nderuar nga zonja gjyqtare ka vendosur që nën kujdestarin të jenë fëmijët e zonjës Margarita, për mirëritje, për mirëqenie, për edukim, duke mos pasur shkaqe dhe arsye sepse shoh dhe në vendimin e gjykatës që janë ndarë pa faj, pra me mirëkuptim, do të thotë që ai ka pranuar edhe kushtet për t'i u përgjigjur fëmijëve në këtë rast. Me sa kuptoi zonja Elisabeta, edhe me sa kuptova nga Kastrioti, ai nuk ka absolutisht me kontributin, vetëm sasia e kontributit i duket e madhe. Me madhe. Gjithsesi. Duke qenë se është një proces gjyqësor edhe do shpreh gjykata për këtë gjë. Në orën 1 ka bërë një kërkesë padi i cili i duket një shumë e madhe për dy fëmijë. Do shpreh gjykata dhe s'do doja të paraprinim ne. Nuk jam në gjendje dhe nuk dua të paragjykoj se sa mund ta ketë, mund t'ja marrë parasysh, mund t'ja rrëzoj, mund t'ja pranoj, është pjesë e vendimit gjyqësor. Unë do të thosha për pronësinë që këta kanë vënë në bashkëtesën e tyre, pra asnjëri as tjetri nuk ka pasur dhe kanë krijuar një biznes, do të thotë që ata kanë pasur një marrëvajtje siç e parashtroi zonja që para 2 vjetëve ne kemi qenë shumë dhe mas 2 vjetëve lindi. A ka qenë shkaku që nuk drejtoheshin të dy si familje për vetë arsyet që ndodhi? A ka qenë shkaku sepse siç deklaron këtu që kam letër që ai bashkëton me një tjetër është puna e tij dhe nuk është pjesa ime? Por dua të them këtë, zoti Kastriot, në rast se ke pasur një numër bankar, një shasi lekësh, të cilët e keni pasur të dy ju për të drejtën e tërheqjeve të lekët dhe sipas Margaritës dëgjova që ju keni tërhequr fillimisht me mirëkuptimin e të dyve 10 milion lekë për një makinë dhe zonja ka tërhequr lekët e sa, domethënë pjesën që ka ngelur mas divorcit sepse i kishte detyruar për një operacion, pra që të dy në këtë moment i keni pasur një mirëkuptim në marrëdhënie me lekët në bankë. Por, edhe ju, zoti Kastriot, dhe zonja Margarita, unë nuk e di çfarë kriteresh dhe kushte s'ka vënë në kontrat, ajo bank në lidhje me këto lekë, me këta dy persona, unë mendoj nga ana ligjore, pavarësisht se kanë të drejtë të tërheqin, por në momentin e tërheqjes, sepse janë shumë të mëdha, duhet jetë personi dhe të thotë deklaratën që unë u lajmërova për tërheqjen e lekëve nga Kastrioti, ose unë u lajmërova për tërheqjen e lekëve nga Miranda. Pra, kjo ka qenë një kusht dhe kriteri bankës, kështu që për këto lekë, zoti Kastriot, mund të jesh i vetëdijshëm që ato lekë janë tërhequr dhe është e firmosur, siç është firmosur nga zonja Margarita, që janë tërhequr lekët për t'i marrë për operacionin, ashtu dhe ju për makinën, por me qenë që zonja Margarita deklaron këtu në këtë studio që këto lekë janë dhënë pranit vajzës dhe në pranit të vllajt tuaj, do të thotë pavarësisht se ai është në anën tuaj, duhet, me qenë që është ky emision, duhet jetë shumë i hapur që të vërtetojë që të janë dhënë 2 topa nga 50.000, pra 10 milion lekë të vjetra, 5 vjeçe, dhe ti pranoj ato në rast se i ke marrë, sepse është diçka që e kanë vërtetuar si fëmia jote ashtu dhe vllai i juaj, dhe jo vllai. Gjithçka që referohet Margarita në këtë studio është e vërtetë. Është e vërtetë. Të marrim anën tjetër, në lidhje me biznesin që ju e keni ngritur dhe keni blerë këtë tokë dhe keni ndërtuar një shtëpi dykatëshe, duke qenë legalizim. Atëherë, në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave të regjistruar pranë drejtorisë aluizmit, me dokumentacionin përkatës që duhet plotësoni gjithë kriteret për të përfituar këtë pronësi, unë nuk e di në çfarë faze jeni, por ju automatikisht, dashe pa dashe, pavarësisht se ju jeni pronar, sepse aty detyrohet jetë një pronar, ju përderisa keni qenë bashkëtues deri në kohën e legalizimit nga aluizmi, do të thotë që Margarita, fëmijët dhe ju jeni të 4 pronar të asaj prone dhe të banesës. Megjithatë, ndarja pasurisë është një proces gjyqësor më vete, me sa kuptoj. Sigurisht, kjo do ndahet mbas daljes së legalizimit, sepse do vërtetohet kur është bërë ndarja e divorcit,
kur është hedhur legalizimi dhe kjo bëhet me proces gjyqësor që e gjykojnë dokumentat dhe provat që do vijnë në gjykat. Gjyqësore, në këtë luftë për ndarjen e pasurisë, që është një proces gjyqësor më vete, nuk do ndahen, besoj, vetëm banesat, por edhe llogaritë bankare dhe biznesi. Dhe biznesit, gjitha këto deklaruara në prova dhe në fakte. Për sa i përket biznesit që këta kanë pasur një biznes, të cilën zonja e deklaron që ai e ka kaluar 6 kilometra në Kosovë të vogël dhe kanë qenë pjesëtar të cilët janë ndarë ndoshta në proporcion të drejtë siç mendon zonja, sepse aty duhet ishte një noter ose thjesht një person, një ndërmjetës. Në këtë rast, për shembull, mund të isha unë si ndërmjetëse që pavarësisht profesionin avokat dhe ndërmjetëse që është e ligjërueshme që kjo pronë ndahet me mirëkuptim. Nuk është e thënë që çdo gjë mund të shkojë në gjykat. Në rast se dy palët në çdo lloj çështje mund bien dakord, thjesht një akt marrëveshje dhe prona ndahesh. Pra, prona ndahet, banesa, shtëpia, toka me legalizimin ndahet proces gjyqësor, njëkohësisht dhe banesa që zotria disponon, pra nuk dua të di me këtë disponon, por thjesht ai jeton, edhe ajo duhet i the DAB me dije zotris, ndahet me vendim gjykate, sepse i referohemi ligjit të kodit familjes, që çdo të nenit 231 thot bashkëpronësia ndërmjet bashkëshortëve, një fjali, bashkëpronësia ndërmjet bashkëshortëve rregullohet me dispozitat e kodit familjes. Dhe në kodin e familjes shprehet gjithçka që është vënë bashkarisht në udhën e jetës duke krijuar familje dhe fëmijë, ndahet gjysmë për gjysmë me vendim gjykate. Megjithatë, veprimet që ka bërë Margarita, por ndërkohë ka bërë edhe Kastrioti, janë veprime jo të ligjshme dhe i kanë paraprirë pikërisht i procesi gjyqësor për ndarjen e pasurisë dhe është kthyer në luftë midis çiftit të bashkëshortëve, ish bashkëshortëve. Do doja të dija një mendim tënd, pse ndodh kështu? Ka ndodhur sepse kanë besuar tek njëri tjetri për momentin, pavarësisht sepse kanë pas atë divergjencën, por duke menduar se do bënin një zgjidhje, duke mos pasur dëshmimtar okular me dokument, sepse dëshmimtar me qëndje fizike mund të ketë, por sot në shtetin në çdo lloj kohe, një dokument zyrtar është më se i vlefshëm. A do penalizohen veprimet e të dyve, si të Margaritës edhe të ish bashkëshortit në momentin kur të hapet procesi gjyqësor i ndarjes së pasurisë? Unë nuk mund të penalizoj asnjërin as tjetrin duke menduar sepse ata me veprimet jo ligjore të tyre. Sepse ata do kenë avukatët e tyre mbrojtës të cilët në bazë të ligjit të hartimit të kërkesë padive duhet të bashkangjiten dokumenta të cilat vërtetojnë faktet, aktet, momentet që gjyqtarit thjesht gjyqtarit i japin argumenta ligjore, sepse dhe gjyqtarët argumenta ligjore dhe bindës. Bindës, sigurisht sepse si në kushtetut, ashtu edhe në kodët përkatëse, që të ketë vlerë ligjore, çfarë do ndodhi? Do bëhet me një ndërmjetësim i cili duke pranuar të metat, argumentat të mirat e njëri tjetrit, ndoshta njëri më pak, tjetri më shumë, por me qenë që mendojnë që kanë dy fëmijë, ato të vazhdojnë në udhën e tyre ashtu siç e kanë menduar. Ndërmjetësimi do jetë i njëjtë dhe i parabartë ligjërisht si procesi i ndarjes së pasurisë, si procesi gjyqësor, si procesi gjyqësor, do ketë të njëjta vlera. Të njëjtat vlera kanë tarifa në proces ndërmjetësimi është më i shpejt, por edhe më i ulët. Është më i shpejt, me tarifë me kosto më të ulët. Ndërmjetësi në këtë rast është i pa-anshëm, pra për të dy palët është i barabartë dhe i drejtë, duke mos e imponuar veprimin, do më thënë që duhet bëjnë ata, me qëllim që ata të bëjnë një zgjidhje të përbashkët midis njëri tjetrit. Po dhe zvarritja e procesit, procesi është shumë e thjeshtë dhe mbaron. Në këtë moment, me qenë që janë këta në fazë, lekët janë të rriqur nga banka, thjesht është një veprim ligjor, një akt marrëveshje. Mos i rikthehen për shkak të minutazhit, lutem. Thjesht dhe e dyta, edhe për pra ju i sugjeroni pikërisht Margaritës edhe Kastriotit të shkojnë drejt një ndërmjetësimi për ndarjen e pasurisë. Pra, brenda javës, brenda 10 ditëve mbaron akt marrëveshja dhe ndahen gjithsekush në bizneset e vet. Do doja mendimin e Klodianës për sa i përket, duke qenë se Kastriotin e kishim shumë pak në lidhje telefonike dhe ka pretenduar për takimet me fëmijët, ndoshta zonja Margarita dhe për shkak të profesionit që është mësuese nuk e ka penguar, deklaron megjithatë çfarë duhet kemi parasysh prindrit. Në takimin me fëmijët të prinderojnë nga larg, paktën për Kastriotin flas, të jetë prezent në jetën e tyre, të jetë i rregullt në takime me to, si mund të kryen të gjitha këto procese. Në rast
se divorci gjithmonë ndodhin konflikte e keq kuptime, por në këtë rast do doja të thoja se do të kishte bashkëpunim mes prindërve së pari për të pasur edhe fëmijët një jetë më të mirë, sepse është e rëndësishme, sepse edhe pse janë ndarë fëmia ka baba ish bashkëshortin, edhe pse këta janë të ndarë, kështu që do të ketë një komunikim mes prindërve që fëmijët të jenë më mirë dhe mos të ketë mendime negative nga nëna për babain dhe nga babai për nënën, sepse kjo është mjaft negative për fëmijën, sepse në momentin që babai ofendon nënën dhe nëna babain, kjo ka një ndarje dhe fëmia bëhet shumë konfuz dhe nuk di se ku të mbahet ose ku të Pra, duhet të jenë të dy korrekt në lidhje me çfarë thon për partnerin tjetër dhe marrëdhënia ish bashkëshortore e tyre të mos ndikojë pikërisht në prindërimin që ato bëjnë, si zonja Margarita që i ka në kujdestari, si edhe kastrioti i cili mund të ketë filluar një jetë tjetër, por çrën si ka ai mund të bëjë rolin e babait edhe në distancë me të dy fëmijët. Po përfshirja e vajzës në atë rikthimin e atyre të shumave para që mund të kthehet qoftë ashtu si tha avokatja në një ndërmjetësim, qoftë edhe në një proces gjyqësor, sepse është zgjidhja e dy partnerëve në duan ta bëjnë proces gjyqësor apo ndërmjetësim. Prezenca e saj për të pohuar ose për të mohuar kthimin e shumës së parave, që po përdoren fëmijët tashmë si një rregullator edhe për ndarjen e pasurisë. Çfarë roli luan tek vajza 10 vjeç? Kjo është mjaft negative, sepse është negative prezenca e vajzës. Sepse fëmijët, sidomos kur janë në moshë të vogël, nuk do të përfshihen fare në konflikte që kanë prindrit. Ata do të kenë vetëm të shikojnë vetëm bashkëpunimin e prindërve, edhe pse janë të ndarë, të shikojnë vetëm bashkëpunimin e prindërve në mënyrë sa më të mirë dhe të takojnë prindrit një herë në muaj si ka vendosur gjykata, të dy prindrit bashkë me fëmijët, sepse kjo ndikon pozitivisht te fëmia. Pasja e vajzës për shembull në rastin kur kanë ndarë parat, kjo është një gjë shumë negative se ajo nuk arrin ta kuptojë pse bëhet kjo gjithë ky keq kuptim, gjithë ky lëmsh. Edhe dëshmia e saj besoj s'do ketë ndonjë vlerë ligjore sepse vajza nuk është në gjendje të llogarisë sa para mund të ketë kthyer Margarita, nëse janë kthyer ato para, e marrim gjithmonë të mirëqen atë që ka thënë Margarita, apo jo Bet? Nuk unë për moshën që ka 10 vjeç, ajo nuk arrin të kuptojë se çdo të thot marrëdhënia lek me marrëdhënien mall. Ajo thjesht mund të vërë baba dhe nën, do më thënë mami dhe babi, çfarë dashurie mund t'i japi të dyve dhe çfarë mund t'i dhurojnë ata. Po, Klod, thej që është shumë negative ajo që ka ndodhur, megjithatë mund të ketë ndodhur edhe pa dashje dhe vajza rastësisht mund të ketë qenë aty, vlerë juridike nuk ka si dëshmitare vajza e janë kthyer parat apo jo sepse ajo nuk ka konceptin e paras, ndërkohë një këshill të dyve, Klodi. Silloni sa më mirë me fëmijët dhe bashkëpunoni bashkë të kenë fëmijët një jetë sa më të mirë dhe më të lumtur. Sepse kjo divorci ndikon shumë negativisht tek fëmia, si në jetën sociale, si në shkollë, sepse ndihen keq edhe kur prindrit i çojnë vetëm mami ose vetëm babi në shkollë, sepse ndikon nga fëmijët e tjerë dhe kjo është shumë negative. Kështu që për t'i bërë sa më të lumtur bashkëpunoni bashkë. Duhet të jenë shumë bashkëpunues siç keni bashkëpunuar edhe për ndarjen e biznesit. Po, Beta. Unë pavarësisht divorcit që është bërë, zotit Kastriot i bëj një thirrje si grua, si familjare. Të lutem, ktheu pranë familjes se ata dy fëmijët e tu janë dy ëngjëj për të jetë. Nëse është konsumuar edhe qëllimi i kësaj familje, nuk mund të detyrojmë dot dy njerëz të cilët nuk duhen unë i bëj një thirrje të jetojnë së bashku. Të jetojnë së bashku për hir të fëmijëve, sepse nuk kam pas dhe nuk kam parë shoh motive që mund të jenë kaq. Megjithatë do dëshirojë një martesë të palumtur apo një divorc të ndarë burrë grua dhe mund të prindërojë dhe mund të jenë prind të shkëlqyer. Mbas një krizje të cilët mund të jenë kështu momentale, që mund të kenë ndodhur siç tha Margarita, sepse nuk kanë qenë të hershme, unë mendoj se Kastrioti mire thash, do ta kthej prap kokën dhe përsëri. Megjithatë përderisa Kastrioti ka shkuar dhe është në seancë gjyqësore pikërisht për shumën e cila i duket shumë e madhe në lidhje me kontributin e tij mujor për fëmijët, atëre më duket sikur kjo familje. Mos ka një shtyrje, por ata fëmia i do kthehet përsëri. Unë ja jap garanci. Këtë gjë, ju falenderoj të dyjave. Fjala fundit është për ty, Margarit, duke pasur parasysh atë që ofroi avokatja, por edhe ndërmjetësja zonja Elisabeta, që ndoshta mund mos shkoni në një proces gjyqësor për ndarjen e pasurisë për shkak të kohës dhe për shkak të tarifave, mund t'i bëni nëpërmjet një ndërmjetësimi që mund të mbarojë shumë shpejt, ndoshta edhe me një seancë, edhe tarifat dhe kostot e seancës ndërmjetësimit janë dhe më të ulta se sa procesi gjyqësor. Fjala fundit. Unë mendoj se më ka humbur besimit e Kastriotit sepse ai mashtron.
Të ka humbur besimin. Po, sepse tjera thotë, të tjera bën. Po, kastrioti duhet të rikthejë besimin. Siç i dha shumë parat edhe ai do mkthente parat të shnimeve gjysmë për gjysmë, unë shërbimin ai ushqimin e fëmijëve, një ndarje evropiane pretendonte që ti çonte fëmijët çdo mëngjes ti merrte drejt, gjë që nuk e ka ndodhur. Megjithatë, të shpresojmë që të marrim mesazhet tona dhe ky transmetim të shërbejë ndoshta edhe që ju të ribashkoheni, të ritakoheni, pse jo dhe atë që ka pretenduar avokatja, edhe pse mua më duket jo shumë e arsyeshme në qoftë se ju jeni të palumtur të dy bashkë për të jetuar, mund të prindëroni shumë mirë edhe veçmas. Gjithë të mirat e kësaj bote, shpresoj të të plotësohet dhe të kesh parasysh gjithçka që të ofruam nga ky transmetim. Faleminderit Margarit që ishe pjesë e këtij emisioni. Miqtë mi, do ndahemi këtu së bashku nga kjo histori për të ritakuar ditën e hënë. Deri atëherë fundjavë të këndshme, pa stres dhe pa probleme.